Jeremia, kapitulli 49. Kundër bijve të Amonit. Kështu thot Zoti, Izraeli i vallë nuk ka bij, nuk ka asnjë trashëgimtar, pse pra, Malkami bëhet Zoti Gadit dhe populli i tij është vendosur në qytetet e tij? Prandaj ja, ditët po vijnë, thot Zoti, në të cilat unë do të bëj që të dëgjohet thirrja e luftës së bijve të Amonit kundër Rabahut. Ai do të bëhet një grumbull gërmadhash dhe qytetet e tij do të konsumohen nga zjarri. Atëherë Izraeli do të shtrirë në dorë trashëgiminë e tij, thot Zoti. Vajtohe Heshbon, sepse ai është shkatërruar. Bërtisni, o ju qytetet të Rabahut, ngjeshuni me thas, vini kujën, vraponi sa ndej këtej brenda vathës, sepse Malkami po shkon në robëri bashkë me priftërinjtë e tij dhe me princat e tij. Pse mburresh në pëlugina? Lina jote është zbrazur, o bi rebele, që kishe besim në thesaret e tua dhe thoshe, kush do të dalë kundër meje? Ja, unë do të bëj që të zërt merri, thot Zoti, Zoti ushtrive, ka të gjitha ata që të rrethojnë, dhe ju do të dëboheni, se cili drejt para ti, dhe nuk do të ketë njeri që ti mbledhi kanakët. Por, mbas kësaj, unë do t'i kthej nga robëria djem të Amonit, thot Zoti. Kundër Edomit, kështu thot Zoti ushtrive, nuk kam më dituri në Teman, vallu ka munguar gjykimi të zjuarve, është tretur dituria e tyre, ikni me vrap, ktheuni prapa, shkoni të banoni në thellësitë e tokës, o banor të Dedanit, sepse unë do të sjell fatkeqësinë e zallë mbi të në kohën e ndëshkimit të tij. Po të vinin disa vjelës së rrushit të ti, nuk do të linin ndonjë vilës për të mbledhur? Po të vinin disa vjedhës të ti natën, do të shkatërronin vetëm sa u mjafton. Por unë do të zbuloj zallën dhe do të gjej vendet e fsheta të ti, dhe ai nuk do të mund të fshihet më. Pasarësit e ti, vëllezit e ti dhe fshinjët e ti do të shkatërrohen, dhe ai nuk do të jetë më. Lëri jetimet e tu, do t'i ruaj të gjallë në jetë dhe gratë tua të veja le të kenë besim të kun. Sepse kështu thot Zoti, ja, ata që nuk ishin caktuar t'a pinin kupën, do t'a pinin me siguri, dhe ti do të jesh kreti pandëshkuar, nuk do të jesh kreti pandëshkuar, por do t'a pish me siguri. Me qenë se unë jam betuar në vetën time, thot Zoti, Botstrau do të bëhet një objekt abije dhe taljeje, një sheti dhe një mallkim, dhe të qytetet e ti do të jenë të shkreta për jetë. Dëgjova një mesazh nga Zoti dhe një lajmëtar ju dërgua kombeve. Mblidhuni dhe nisuni kundër ti, qohuni për betejën. Por ja, unë do të të bëj të vogël midis kombeve dhe të përbuzur midis njerëzve. Të merri që kallja dhe kryelartësia e zemrës sade të ka njohur, o ti që banon në të çarat e shkëmbive, që pushton majet e kodrave. Edhe sikur të bëhe folen tënde lartë si Shqiponja, do të bëj që ti të biesh poshtë nga atje lartë, thot Zoti. Edomi do të bëhet objekt habie. Kushdo që do t'i kaloj afër do të mbetet i habitur dhe do të fërshëllej për të gjitha plagët e tij. Ashtu si në shkatërrimin e Sodomës dhe të Gomorrës, si dhe të qyteteve afër tyre, thot Zoti, askush nuk do të banojë më në to dhe asnjë birr njeriu nuk do të gjejë stre. Ja, ai do të dalë si një luan nga fryrja e Jordanit kundër banesës së fortë. Unë do të bëj që ai paprit mas të i që andej dhe do të vendos mbi të, atë që kam zgjedhur. Kush është në fakt si unë? Kush do të më nxjerrë në gjyq? Kush është, pra bariu që mund të më bëj ballë? Prandaj dëgjoni planin që Zoti ka menduar kundër Edomit dhe vendimet që ka marrë kundër banorëve të Temanit. Me siguri do të tërhiqen edhe më të vegjlit e kopes, me siguri banesa e tyre do të shetohet. Në zhurmën e rënjës së tyre toka do të dridhet. Zhurma e britmës së tyre do të dëgjohet deri në detin e kuq. Ja, armiku po del, po nis fluturimi si Shqiponja dhe po hap krahët e tij drejt Botstrahut. E zemra e trimave të Edomit atë ditë do të jetë si zemra një gruaje në dhembje të lindjes. Kundër Damaskut, Amathia dhe Arpadi janë mbuluar me turp sepse kanë dëgjuar një lajm të keq. Po ligështohen. Ka një stuit të madhe mbi det që nuk mund të qetësohet. Damasku është bërë i flashkët, thet për të ikur, e ka kapur një dridhme. Ankthi dhe dhimbje të sulmojnë si një grua që është duke lindur. Valci nuk është braktisur qyteti lavdërimit, qyteti gëzimit tim. Prandaj të rinjtë e ti do të rrëzohen në sheshet e ti dhe të luftëtarët do të vdesin atë ditë, thot Zoti i ushtrive. Unë do të ndez zjarri në muret e Damaskut, dhe ai do të gllabëroj pallatet e Ben Hadadit. Kundër Kedarit dhe mbretërive të Acorit, që në Bukadnesari, mbreti Babilonis, ka mundur. Kështu thot Zoti, qohuni, dilni kundër Kedarit dhe shkatërroni bitë e lindjes,
Çadrat e tyre dhe kopetë e tyre do të merren. Shatorret e tyre, tërveglat e tyre dhe devet e tyre do të çohen tutje. Do të bërtasin atyre, të merë nga të gjitha anët. Ikni, shkoni larg të banoni në thelësitë e tokës, o banor të Acorit, thot Zoti, sepse Nebukadnesari, mbreti i Babilonis, ka hartuar një shëstim kundër jush. Ka menduar një plan kundër jush. Çohuni, dilni kundër një kombi të qetë që banon me siguri. Thot Zoti, që nuk ka as dyra as shula dhe banoni vetmuar. Dhe vetë atyre do t'i qenë tutje si plaçk luftë dhe shumica bagëtisë atyre si pre. Unë do t'i shpërndaj në të gjitha drejtimet ata që presin cepat e mikrës dhe do të bëj që t'u vi fatkeqësia nga të gjitha anët. Thot Zoti, Acori do të bëj një vend ku do të banojnë qaket, një sheti për gjithmonë. Askush nuk do të banojnë më aty dhe asnjë bi njeriu nuk do të qëndroj aty. Fjala e Zotit që u drejtua profetit Jeremia kundër Elamit, në fillim të mbretërimit të Sedekias, mbreti i Judës, duke thënë: Kështu thot Zoti ushtrive, ja, unë do të coptoj harkun e Elamit, bazën e forcës së tij. Unë do të sjell kundër Elamit 4 erat nga 4 skajet e qiellit. Do ta shpërndaj në drejtim të gjitha erave dhe nuk do të ketë kom ku të mos arrini kanavet e Elamit. Do t'i bëj Elamitët të tremben përpara miqve të tyre dhe para atyre që kërkojnë jetën e tyre. Do të sjell mbi ta gjëmën, zemërimin tim të zjarrt, thot Zoti. Do t'u dërgoj pas shpatën derisa ti kem konsumuar. Do t'a vendos pasaj fronin tim në Elam dhe do të bëj që të zhduken mbretrit dhe princat, thot Zoti. Por ditët e fundit do të ndodhë që unë do t'a kthej Elamin nga robëria, thot Zoti.